Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin ton, unë jam Jenny dhe sot do të kemi një video të re së bashku. Në videon e sotme, kam vendosur që t'ju tregoj produktet që unë kam bler duke u influencuar nga youtuber të tjerë. Të gjithë këto persona që unë do përmend në video, kanë nga një kanal në YouTube. Dhe janë produkte që unë kam dashur që t'i provoj, duke qënë se kam para ata se që kanë thënë fjalë të mira, ose kur kam qenë në kërkim të një produkti të ri për fytyrën time, kam parë edhe kam dëgjuar ato komente se çfarë ata kanë thënë rreth produkteve dhe kështu që kam vendosur që t'i blej. Pa humbur kohë, po filloj me videon. Atëherë produktet e para që do t'ju tregoj janë produkte për kujdesjen e fytyrës, që i kam parë tek Anta e skininfluencer.al. Ju sugjeroj që ta shikoni faqen e saj sepse ka komente shumë të mira dhe review shumë të mira për produktet. Ajo sugjeron vetëm produkte që asaj i kanë pëlqyer dhe që i duken në të vërtetë të mira. Nuk sugjeron produkte që nuk janë të mira dhe domethënë gjithmonë bazuar në mendimet e saj edhe në kërkimet që ajo ka bërë rreth produkteve. Gjithmonë edhe i ka provuar vetë produktet. Duke parë komentet edhe review që ajo ka bërë, unë kam vendosur që të marr disa produkte që i kam parë në faqen e saj. Faqen e Anthës, unë e kam gjetur që kur ajo e ka hapur fillimisht, duhet të ketë qenë nga fillimi e saj. Kam parë që ajo bënte review për produktet, edhe kështu që vendosa që ta ndiqja dhe që të shikoja review që ajo bënte, duke qenë se më pëlqyen mënyra si e kishte bërë. Produktet që unë do të tregoj në video janë produktet që unë i kam aktualisht, jo produktet që i kam përdorur më përpara dhe më kanë mbaruar ose kanë skaduar dhe i kam hedhur. Kam vetëm këto që aktualisht po i përdor. Atëherë filloj me produktet e para, janë këto të The Inkey List që unë i kam parë që gjitha tek faqja e Anthës, edhe prandaj duke lexuar dhe review që ajo kishte bërë, vendosa që t'i mirja dhe t'i provoja. Edhe më të vërtetë më kam pëlqyer shumë, i kam përmendur edhe në një video tjetër kur i kam bler. Kam marr serumin me niacinamide, kam marr serumin me acid hyaluronik, edhe kam marr hidratuesin me vitamin B, C, D. Edhe që të gjithë këto produkte, për momentin jam duke përdorur vetëm këto të dy, këto akoma nuk e kam filluar. Nuk po i përdor që të dy, duke qenë se po presi të mbaroj njërin dhe pasaj të filloj tjetrin, sepse këta kanë një afat prej 6 muajsh edhe më pas skadojnë, kështu që më mirë është një produkt mos ta hapni fare, nëse nuk keni ndërmend që ta përdorni në atë moment. Dhe serumi me acid hyaluronik është shumë i mirë. Ky më ka pëlqyer me të vërtetë shumë, për të qenë shumë shpejt nga fytyra dhe është një hidratues shumë i mirë për lëkurën. Gjithashtu, pas serumit u vendos kremin me vitamin B, C dhe E, që ndihmon që fytyra që të jetë sa më e hidratuar edhe përhapet shumë shpejt. Është super i mirë, mund të them një ndër hidratuesit më të mirë që kam përdorur dhe më të lehtë që kam përdorur. Gjithashtu është serumi me niacinamide, i cili mban yndyrën në kontroll dhe skuqjet e fytyrës. Me zapo pres që të mbaroj ky edhe do filloj të provoj këtë. Një produkt tjetër që unë e kam parë tek faqja Anthës dhe që ajo e ka përmendur shumë dhe shumë njerëz që i pyesin ajo gjithmonë i jep sugjerime të saj se kë duhet të përdorin, ka qenë vitamina C. Unë më herët nuk e dija shumë mirë se për çfarë përdorit vitamina C. Kam parë dhe kam lexuar ato që Anta ka thënë rreth vitaminës C dhe vendosa që ta marr dhe ta provoj. Vitamina C na ndihmon në heqjen e njollave. Unë nuk e di pse, por vendosa që të marr këtë të The Ordinary. Ndërkohë që Anta ka sugjeruar vitamina C të kompanive të tjera, më duket se ka sugjeruar ato të The Face Balance. Ata më duket se sugjeron vitamina C më shumë në formë serumi se sa këto në formë që janë në formë kremi. Por kjo është në formë kremi dhe me thënë të drejtën nuk është se më pëlqen dhe aq shumë, jo për efektet që ka, por sepse për trajtën që ka kjo vitamina. Është pak si e trash edhe si me kokriza dhe të lë një ndjesi si ngjitse në fytyrë edhe në duar. Ju sugjeroj vitaminën C, por jo këtë The Ordinary, sepse kjo nuk është shumë e mirë dhe nuk më se më ka pëlqyer shumë. Mendoj që më vonë të blej vitamina C, po të kompanive të tjera dhe jo këtë. Do shoh aty të Anta se cilën vitaminë C ka përmendur ajo, dhe ndoshta do marr një tjetër. Produkt tjetër që e kam parë gjithashtu tek faqja e Anthës dhe që vendosa që ta blej vetëm prej review-ve që ja ka bërë, duke qenë se fytyra ime është e ngjyrshme, por unë kam edhe shumë pore. Anta ka sugjeruar këtë primerin nga Elf, që është Poreless Putty Primer, e kam vendosur edhe sot. Ky primer është shumë i lehtë për të përhapur edhe qëndron shumë mirë në fytyrë, gjithashtu nuk e lë fytyrën të ndyrshme, por edhe fondatina që vendos sipër primerit vendoset shumë mirë. Edhe nëse doni që ta blini, lexoni review-n që Anta ka bërë dhe pastaj mendoni nëse do e blini apo jo. Atëherë kalojmë tek një produkt tjetër që gjithashtu e kam parë tek youtuber të tjerë që e kanë përdorur edhe që unë vendosa që ta blija. Është kremi i diellit nga La Roche-Posay. Youtuberi që ja kam parë më herët që ta përdori ka qenë Angela dhe që duke parë Angelën vendosa që edhe unë të blija po këtë të La Roche-Posay. Po gjithashtu e kam parë super shumë njerëzve që ta përdorin të produktin, na disa gjithashtu përdor këtë kremin e diellit nga La Roche-Posay
dhe ka thënë fjalë shumë të mira, Anta gjithashtu në faqen e saj ka dhënë shumë review, e ka përmendur disa herë kremin e diellit nga Lara Shopsei ky. Ky kremi i diellit përhapet shumë lehtë, nuk ta lë fytyrën të yndyrshme, siç mund ta lënë disa kremra të tjera të diellit, është për të gjitha llojet e lëkurave besoj. Më herët kam përdorur kremra të tjera të diellit, për shembull ato nga Skin Code që nuk është fare për fytyrën time, sepse më linte super të yndyrshme. Domethënë pak yndyrë kishte fytyra ime, por edhe kur përdori atë, ai ma shtonda atë yndyrë. Domethënë fytyra dukej shumë keq, ndriçonte që 1 kilometër larg mund të them që dukej yndyra që kishte lëkura. Edhe kur kam përdorur atë kremin, mbaj mend që gjithmonë merja facoleta dhe e fshija fytyrën që thaja sa më shumë atë yndyrën që kishte krijuar. Mendoj se ai kremi i diellit duhet të jetë më shumë për lëkurat e thata dhe jo për ato të yndyrshme. Një krem tjetër diellit që kam përdorur përpara këtij të La Roche-Posay ka qenë ai Aven. Tek ai Aven edhe ai përsëri më ka lënë fytyrën të ndryshme, mendoj sepse unë bëra zgjedhjen e gabuar që mora atë me pigment, sepse duke qenë se koha kur unë e kam përdorur ishte verë, thash po marr këtë me pigment që unë mos të përdor fondatinë edhe kështu, dhe ai ndoshta do më mbuloj pak ato shenja, të jap një trajtësim lëkurës. Por edhe ai më malinte shumë të ndryshme fytyrën. Dhe më vonë pastaj kur pash Angelën, siç thash në fillim, kam parë që ka përdorur këtë kremin e diellit, që ajo po fliste fjalë shumë të mira dhe thash nuk do të përdor më atë tavenin. Do marr kremin e diellit La Roche-Posay, do filloj të përdor këtë dhe me të vërtetë që është shumë i mirë. Pas kremit të diellit do t'ju tregoj një produkt tjetër që gjithashtu e kam lërë e influencuar nga videot që un kam parë apo komentet që un kam parë dhe lexuar rreth këtij produkti. Është concealeri. Ky concealer është shumë i sugjeruar jo vetëm nga YouTuber shqiptar, por edhe nga YouTuber të huaj, tek YouTuberët e huaj kam parë Huda Beauty në Patate Lashes që thon vetëm fjalë të mira për këtë concealerin që është drugstore. Gjithashtu tek YouTuberët shqiptar, Antha gjithashtu ka shumë komente rreth këtij concealerit në faqen e saj. Regana e përdor këtë concealerin gjithashtu dhe me të vërtetë thot fjalë shumë të mira dhe i ka pëlqyer shumë. Ky concealer është duke më mbaruar tani, është shumë i lehtë për të përhapur, është i hollë, ka një mbulim mesatar, edhe ta ndriçon shumë të pjesën të poshtë syve. Ndron shumë mirë, por një kohë shumë të gjatë gjithashtu nuk krijon plasje në fytyrë. Nuk krijon plasje tek zona poshtë syve, edhe mendoj se është për të gjitha llojet e lëkurave. Përveç concealerit nga Maybelline, unë përdor gjithashtu pudrën e Fit Me, që është një pudër shumë e mirë për lëkurat e yndyrshme, është shumë e hollë, nuk është shumë mbuluese, por që ta një trajtëson të gjithë ngjyrën e lëkurës. Tek YouTuber shqiptar në fakt nuk e mbaj mend se të kush e kam parë, mbaj mend që e kam parë diku, ndërsa siç thashë më herët, ato që e përmendën më shumë na YouTuberit e huaj, kemi Huda Beauty në Patate Lashes. Tani do kalojmë tek një produkt tjetër, një produkt tjetër që është super i përmendur në faqen e Reganës, është ngjitësi qerpikëve nga Catrice. E duke qenë se Regana e ka përmendur aq shumë herë në videot e saj, kam parë që shumë YouTuber të tjerë e kanë blerë këtë, YouTuber, por edhe makeup artist të tjerë e kanë blerë këtë ngjitjen e qerpive nga Catrice. Dhe që më vërtet i ka pëlqyer sepse kam dëgjuar review që ata kanë thënë, ka përmendur edhe Reganën, që e kanë dëgjuar te Regana dhe prandaj e kanë blerë. Kjo ishte edhe arsyeja që unë e bleva. Unë nuk është se pritor shumë qerpikët, nuk është se vë që gjithkohës, por në ato raste që vë dua që të vijnë sa më lehtë edhe sa më shpejt, duke qenë se kur nuk ke shumë eksperiencë edhe do të lodhin edhe më shumë për t'i vënë. Para se të blija ngjitësin e qerpikëve nga Catrice, unë kam përdorur një ngjitës tjetër që nuk jam bërë mend emrin shumë mirë, më duket se ka qenë Duo. Nuk jam e sigurt nëse ka qenë ai apo jo, por që ka qenë një ngjitës tjetër dhe që ngjitësi ishte në ngjyrë të zezë, edhe nëse ti vendose më shumë se duhet të qerpikët, ishte shumë e vështirë që ta hiqej dhe ta pastroje. Kishte mundësi që ta fishte të gjithë make-upin që kishte bërë deri në atë moment. Por përveç kësaj ngjitësi, kur ti hiqej qerpikët edhe pastroje fytyrën, si do përdorje edhe pastruesin edhe larsin, ishte shumë e vështirë që ai ngjitësi të hiqej nga syt. Gjithmonë do të ngelte nga pak aty që do të ngjiste tek pjesa tjetër e syve. Dhe ky nga Catrice është shumë i lehtë dhe pastrohet shumë më shpejt. Tani Regana ka nxjerr ngjitjen e saj të qerpikëve, kështu që ju sugjeroj që të vini ngjitjen e Reganës. Duke qenë se duhet të mbështesim sa më shumë brendet shqiptare, që ato të hezin sa më shumë dhe mos përdorin më qerpik nga brendet e huaja. Një produkt tjetër që e kam parë gjithashtu tek videot e Reganës, ajo ka bërë një video ku ka përmendur 5 produktet më të mira sipas saj drugstore dhe 5 produktet më të mira të shtrenjta. Një produkt që Regana ka përmendur tek ajo video ka qenë një blush nga Essence, edhe unë vendosa që ta marr një blush të Essence dhe ta provoj. Nuk jam e sigurt se çfarë ngjyre kishte blushi i Reganës në atë video, por unë vendosa që të marr këtë për fytyrën time dhe është shumë i mirë. Është i pigmentuar dhe rri shumë mirë në lëkurë. Pas blushit, një produkt tjetër që e kam parë tek Regana dhe e kam bler, ka qenë Derma Rollery. Ajo ka bërë një video për kujdesin e fytyrës, se si ajo e ka pastruar fytyrën.
ka ajo ka përdorur dermarodherin dhe duke qenë se unë e pashta Gregana dhe gjithë informacionet që ajo dha, vendosa që ta marr. Kjo video Reganës ka shumë kohë që Regana ka bërë, më shumë se një vit e gjysmë, sepse mbaj mend që kam shumë kohë dhe unë që e kam vlerë. Regana dha mjaftueshëm informacion në video se si mund ta përdorim dermarodherin. Mendoj se është një produkt që jo që gjithë duhet ta përdorin, sidomos nëse kemi akne në fytyrë, por Regana si bëri me vërtet efekt dhe duke qenë se pas ato që Regana foli, vendosa që ta marr edhe ta provoj. Por tek fytyra ime nuk është se bëri ndonjë efekt shumë të madh, pavarësisht se unë e përdora. Mendoj se gabimi që unë bëra është gjatësinë e gjilpërave, unë zgjolla 0.3 mm, ndërkohë që Regana ka zgjedhur 0.5 mm. Edhe gjatësia e këtyre gjilpërave nuk është se depërtoi mjaftueshëm në fytyrë që të jepte atë efektin që duhet të jepte. Nuk e sugjeroj që gjithë njerëzit që ta përdorin dermarodherin, më mirë është për pastrimin e fytyrës, për mbylljen e porëve që ky përdoret, apo për heqjen e shenjave, duhet që të shkoni në estetik edhe jo të bëni ta përdorni në shtëpi, kështu që ose edhe nëse vendosni që ta blini edhe ta përdorni, duhet të lexoni mjaftueshëm informacion, jo vetëm të dëgjoni një person. Unë kam gjuhë Regane, por kur gjuhë Regane, hapa edhe shumë video të tjera në YouTube të njerëzve që kishin përdorur dhe flisin fjalë të mira, por jo që gjithë njerëzit të sugjerojnë që ta bësh dermarodherin në shtëpi. Një produkt tjetër që kam bler duke parë video në YouTube ka qenë ky rimeli nga Essence. Të rimelin nga Essence e kam parë tek Marina. Marina ka bërë një video ku ka krahasuar dy rimele, njërin nga Flor Mari më duket, edhe këtë të Essence. Dhe ky me të vërtetë i dha një efekt super, është shumë volumizues, edhe gjithashtu është ka shumë ngjyrë dhe ta lë syrin shumë të bukur. Vetëm një gjë që nuk më pëlqen te ky rimeli është fakti që ky ta nxin pjesën poshtë syve. Edhe nëse ti përdor larsin edhe pastruesin e fytyrës, ky prap të lë pak atë hijen e zezë, do shumë punë që të hiqet. Nuk e di nëse do e blej më, ndoshta do të blej rimele të tjerë që ti provoj. Ka dhe shumë persona të tjerë që e kanë bler këtë rimelin dhe e kanë përdorur, por ai youtuber që mua më bëri që ta blej është Marina. Pas rimelit nga Essence dhe produktet e fundit që do përmend janë këto produktet nga firma Rimel. Për këto produkte kam parë video që ka bërë Sara Karaj. Edhe këtë videon që ka bërë Sara e kam parë para shumë kohësh, duhet të ketë më shumë se një vit e gjysmë. Dhe Sara përdori që gjithë këto produkte rimelit, atëherë sapo kishin hyrë në Shqipëri besoi produktet. Ky është gjeli i vetullave, është shumë i mirë. Ky gjeli i vetullave ti ngrin vetullat edhe ti mandon ngritura lart dhe efekti i tyre zgjat përgjatë gjithë ditës. Nuk ka se ke nevojë që më vonë ti shofësh vetullat, ti shofësh që ato kanë rënë edhe kanë shkuar në formën e tyre. Ka tre nuanca dhe un kam marr numrin 2 që është medium edhe rri shumë mirë tek vetullat e mia. Gjithashtu përveç gjelit të vetullave nga Rimmel un kam blerë edhe këtë paletën. Kjo paleta është e vogël dhe mund ta marrësh me vete kudo. Ka highlighterin, bronzerin edhe blushin, edhe kjo ka ngjyra të ndryshme, nuk ka se ka vetëm këto ngjyra. Mund të zgjidhni këtë doni ju, kush të përshtatet më mirë për fytyrën. Un kam zgjedhur që të marr këtë. Un kam kohë që e përdor edhe për përdorim të përditshëm janë shumë të mira. Atëherë këto ishin të gjitha produktet që un kam bler e influencuar nga youtuberët të tjerë, duke parë produktet që ata kanë përdorur dhe fjalët që ata kanë thënë. Kjo ishte e gjithë video që kisha përgatitur për ju sot. Mos harroni të bëni një subscribe në kanalin ton që të bëjmë sa më shumë video të reja. Bashkë shihemi në videon e radhës. Miropafshim.